Ja fali dytja Matdheut, e sot qëndron me i fort se kur me par. Është ky Halil Krasniqi, baba i Ali dhe mu i Krasniqit, ky fundit i njohur ndryshe si komandant Kapuqi, i cili shërbeu në brigadën 113 në zonën operative të Drenicës. Në mes të emocionëve dhe krenaris, baba i dy heronjeve rrefen humbjen, e cila në fund solli lirin. Si veçant, 12 mijë kom posunë, 2 vronë dhe 10 i kom gjallë. E si veçant, kalzeke, pej 14 mijëve tonë, thashtë që ma me gjitha pajisit, dy qysh u duke pak me fuën, pak me smelon me bojsh ka dorën, që ma marrë këmë janë që nuk pej që lënë aty pat. Aji kështë pas ato drejtimet që i duhet njerit, që i duhet burët, që i duhet thmis, që i duhet komtarit, që i duhet gjdo senit që me konë sukur që i herdë që i gjenit të ashti. E pak, për të thëmë një që aji ka shku me shukë, me Alini, po, apet për të thëmë, dhe me thëmë, këmë thëmë shpesh herë që nuk i shkëndu më shku, se në u dufshin disa gjinë që si. Edhe boni dukatën aty, kure u... Kërë bëko nga torë dhe shkoj pak plumbat nuk i loke, edhe shkoj një vit të jeshorat të ademi. Një vit ka shku, ka ecë, ka dollë. Ma shkull të merke me shkull, pas shkullës që konë shkull, u merke me ato sene. Mus ma rëkë, unë i kështë që bujkë me konë, i thjeshtë, me shkull shkull, me ngu, me ru gjonë, me punu, ato nuk mi përcil ka ato rritë, me dhaje kështë pas që të rrugë që i kështu. Duke ndjekur i dalin për atë dhe, ju bashkua familjes Jashari, por pa informuar babajnë e ti. Unë e tishtë që të shku në Drenis, pa ato sene i bëjke, ato sene i bëjke pa, a i bëjke pa këmë shef për mi. Dhe më thonë, nuk mi, asë mi kanë zëjtë ke uru i ke, unë i fëllë shëtëna, me konë pak ka shpi, a mi këshur, që shu adeti me konë natë, që shu rëtë shumë thjeshtë, që shumë mojë shumë thjeshtë, Sërbija nuk në loke, mu një bukur. Su në mojë me në pej luftës Drenisë, 45, dherin këtë luftë, dheri sëtë, e ato sene në udufshë njëve, e lemja junë, jeta junë, që ishëm në shtetë Sërbisë, në udukë me shku në atë programin e Sërbisë, takojnë që s'takojnë, udukë me përgjegjë. E këj pak, u dojke pej 12 dhe. Jo që ishë i keshë, po, u merke me këtu asene që pas ka paduft që shtu e në këshim ishim thjesht qësh me punu, qësh me me gjallë qësh me rënu në shtetë që e kema sundu, së zdo shtetë që është a të sundën po këj shtetë akon pak këj shtetë akon atëherë sëtë kriminel a në të regon a kur të ka thonë muja që du me marë pushken edhe du me dojnë në luft du me ju bashku që kësë që shki raguen Që a im ka thonë, po kur ka thonë, a im ka thonë vune e kesh pa një sëheret, e unë e thashtë që nuk e losh në më shku që anej, se mu duke që nuk, knena mu duke mu, si njeri i thjeshtë, si familje me konë, mes me posë të loshe, mes me ardhë kushtë, me thonë të shka, mes me në një kështeti, së kur që në jemi kotë për cilën gjithë, e që tu uru ishën pak, unë isha pak me gjallë, Po ishë zërë me konë, me paru kërka, me thmi shumë, dhonat i kemi posë shumë, po në sopë 33 lojët ku, për shtashën tatime, atërin konë që u duke, mi u përcilë, ka ardhreni që nuk në kalion Sërbija buhë mungi sa duhet, me tatime o fjolla, edhe përcilja, kush e ka, kush e ka kundra, u përcilë ke pak. Për pos mujes, batë sa Halili dha Adheut edhe një djallë tjetër, Alion. Të kalzej, këtë luft, ajo ko shumë i përpikt. Sa e s'ka guzu për mujes, veç ka i ka thonë mujes, s'ka guzu më morë frujmë, si thojmë, na frujmë, më morë që shduhet. Sa ajo ko në për kohët vetë, për ushtrit vetë, për kush nuk i ka prinja tina. Sa ko një si speciale aji. I fort, krenare, her pas here duke e tradhtuar emocionet, Baci Halil të regoj se si e mori lajmin që dy djem të ti ju vran. Qështë e ku mora, kura ku morim koj hup, s'ko dit mo ku jëm, a qka. Po e bësh në amenu në që a dit që te... U shku një ashorat, e bësh në amenu që a dit që
në një Serbia, e të në dinë ku jem, kemë shku qashtu. Edhe qëllimi mu i së konën që ti programi me shku ka e shora. Tash, sa ka po asaj menin e vetë aj, dhe me thonë, që ka me bon, tek me bon, qësh me shku, e qëllimi ti jo konë që mi u përkëve e shora o pak. Edhe tash, që kej që të luft, vetëm një herë më konë dërë të Serbisë, kur që më konë dërë të Ushtrisë. Se me pa ditë, dhe me thonë, me kërkon me popullatë, na me ditë që Serbia, që jenë familje mujës, na nuk ishim sët. Po jemi konë dërë të Ushtrisë gjithë, te jemi dojnë në Shqipëri. Në arës unë edhe 5 i kom, edhe 5 djenë. Unë jumë krenohë që këj popullë nështë sët që 24 vjetë, është i lirë nuk këtu të pej kërkuj, vishë i ljumë i zëtë që nga ka mojtë i këtu, pa demin, pa është rilë shqimtare, na nuk ishim këtu. Me së më kërkon që ata, a demin më është rilë shqimtare. Me së më kërkon jasharat, me së më kërkon Kosova, nuk ishë që shtu zëtë. Kosova është e pavarënë, na jemi sëtë lirë. Baci Halil sot gëzon lirin që ja solën djemë të ti, bashkë me shumë trimat e tjerë që dhanë jetën, që Kosova të jetë qyteti pavarur dhe demokratikë.